Dhe mendoj që lufta ushtrisë shëntore të Kosovës është vlerës e cilin nga ne. Dhe se cilin nga ne obligojmë të qmojmë, të respektojmë dhe të dhëmë vendin meritor. Obligojnë institucionet e Republikës të Kosovës në plotnin e saj të mbrojnë luftën e drejtë dhe të pasër të ushtrisë shëntore të Kosovës. Dhe ne kemi edhe deklarime për shembull politike që bojnë gabime shumë të rona, sot i kemi për shembull kërët e ushtrisë shëntore të Kosovës pa drejtësisht në akë. Dhe thonë se Hashim tha që ka dryve se i letje të retire të sojën ato, dhe me thonë janë individ. Nuk është individ, këto janë tendenca që të barazojnë luftën e ushtrisë shëntore të Kosovës. Dhe nuk po gjykohet Hashim Thaçi, nuk po gjykohet Kadri Veseli, nuk po gjykohen të tjerë dhe atje si individ, po gjykohet lufta e drejtë dhe pasër e ushtrisë shëntore të Kosovës. Mi keni parë me siguri edhe komunikatat edhe akt akuzat e gjykatës speciale ku flitet për zbardhjen e vrasjeve politike që kanë ndodhur ndërmjet shqiptarëve. Avokati e del pjesa ndërmjet shqiptarëve. 80% e akt akuzash janë raste për shembull që nkryjnë proceset më hershme ndaj pjesëtarëve të ushtrisë shqiptare. Jo, po flasun në akt akuzat e gjykatës speciale në shumë raste. Nga thaçje, tutje, flitet për vrasje politike. Po ne e them. Ndërmjet shqiptarëve. Pse kemi organet e drejtësisë. Familjarët e cilën vazhdimsi e kanë ngritur zërin për të zbardhur e vërteta, për të ardhur drejtësia. Në rregull, i kemi organet e drejtësisë në Republikën e Kosovës. Që se kanë bërë drejtë tani. Duhet ta bëjnë. Pse të merret në gjykatë speciale për shembull me raste të tilla për shembull që s'dihet kush kanë e ka vrar. Dhe ne jemi pro për shembull që çdo rast që ka ndodhur, çdo vrasje që ka ndodhur, zbardhet dhe ti thuhet e vërteta për shembull dhe edhe familjarë shlirohen për gjithë këtyre gjërave që ka ndodhur që nuk janë të hishme.